Më lejoni së paku në emën të gjeneratës sime të ju falenderoj për gjithë punën e juaj të deri tashme. Për herë të parë kam nderin që ta bëj një intervistë në karrierën time. Farukun dhe unë, i cili është si subjekt i intervistës, për herë të parë jemi taku në karrierën tonë në filmin dhe serinë televizive Eskadrila e Partizanëve, në regjinë e Hajrudin Kërvavçit. Ka qenë kënaqësi e madhe që për herë të parë të kemë një kolegë, shok, të cilën dihem qysh me kohë, dhe për herë të parë të gjendemi në fushën profesionale. Mirë po, kjo sa është tema kryesore është Faruku dhe fati i rastit që Faruku ashtu e punu një film në koprodukcion në mes të sutjeska filmit nga Bosna dhe mos filmit nga bashkimi sovjetik. Faruk, lutëm për spektator tonë, disa fjalë në lidhje me filmin që e ka të tonë, se ti më falë mirë që u këthytë para disa ditëve, mas një 6 javët punëve në Tashkent në bashkimin sovjetik. Unë kam qeni përgaditën me folë, po mi e tregu drejtën, pak jam i emocionum. Një artist, si kurse është Bekim Fehmiu, s'ka nevoj me e folë për te, me bo një intervist, si kurse pa e bojmë sot, me vërtet pak më ka qitë pej rrugë, nese, edhe këto, ju më kuptonish, spektator pak i emocionum, pra ndaj gjitha gabimet, mi falni. Me vërtet jam këthy para disa ditëve prej bashkimi sovjetik, ku jam të e punu një film që ju tha Bekimi, një film për mu njëftë interesant, bili mu i me thonë film rëll, cilin dhe rritash se kom ljujtë. Pra ndaj fati, mas disa vjetëve pune, ma pruni këthe.